ta dish është një prej intervistave të para jashtë Kosovës. Një fat i madh që ta kem gruan, kështu qysh e kam. Kam një prirje në pjesën e estetikës edhe kam zgjedhë të bëhem dentist. Herë njerëzit kanë fobi nga dentisti dhe e lën veten masdore, jo sot, jo nesër. Të gjithë njerëzit më thonë ku i ke bërë dhëmbët, se mendojnë që i kam të gjitha faseta. Zgjodhet studiosh stomatologjinë. E kom zgjedh me dëshirë dhe vazhdoj me punu me dëshirë, mirë po jo vetëm unë, po janë secili qum nga dera, të cilët janë pjesë e stafit dhe deri në fund i falenderohem dhe pa ta nuk kisha mujt me arrit. Dhe secili është më i mirë se unë. Kështu që kënaqësia është shumë e madhe me punu me stafin që ne kam. Përshëndetje miq të Infinite Business Podcast. Ja ku kthehemi përsëri në këtë episod të ri me një të ftuar shumë special për mua. Do takohesha në vitin 2017 dhe do më ndryshonte buzëqeshja përgjithmonë. Duke ja besuar vetëm atij buzëqeshjen time, sot kam derën dhe kënaqësinë të kem të ftuar doktor Femi Halitin. Një figurë që ndryshoi rrënjësisht tregun e stomatologjisë në Kosovë. Mirë se erdhe, doktor. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësia imja edhe kënaqësia imja që të kem domethënë klient ose pacientë të quajmë se ne jemi stomatolog. Domethënë para 9 viteve, kështu kënaqësi shumë e madhe. Doko, do dalim edhe te buzëqeshja jo vetëm e imja, po e shumë personazheve, artistë të njohur, sportistë të njohur, të cilët drejtohen gjithmonë tek ti për buzëqeshjen e tyre. Përpara se dalim aty, Doko, jam e lumtur që të kam sot në podcastin tim për shumë arsye. Duke të marrë edhe nga puna, po edhe në këtë kohë të nxehtë, duam që të inspirojmë të gjithë njerëzit me fillimet e tua. Si ja ka nisur doktori dhe pse përzgjodhe stomatologjinë? Faleminderit edhe një herë për të dhënë për ftesën edhe ta dish është një prej intervistave të para jashtë Kosovës, edhe kënaqësia ishte imja të pranoj një ftesë, e sidomos për juve. Fazat fillestare të punës të jetës në përgjithësi tek ne në Kosovë ka qenë turiste të vështira, sidomos ta quajmë në kohën kur kanë qenë edhe para luftës, për shkak se përkasën gjeneratës para luftës që jam rrit. Jam viteve të 83 që domethënë i kam përcjell gjitha gjeneratat që nga familja e vështirë, pa kushte materiale, duke punuar në një punë të ndryshme të cilat kanë qenë atë kohë që kanë qenë të pamundshme për me zhvilluar një biznes, sidomos nga familjet tona që kanë qenë shumë kushte të vështira që patjetër është dashur të merret një rrugë mërgimit, sidomos për prindërit tanë dhe vllazërit tanë në atë kohë. I përkasin gjeneratës ku ndoshta kum punu në pazar, kum punu punë të ndryshme të cilat i kemi punu si familje dhe gjithë e kam menduar që të arrijë një sukses sidomos në mjekësi dhe pjesa ku unë e kum pas për shkak se dhe vllau ka qenë në pjesën e mjekësisë. Ndoshta i kum pas dy mendime, o të drejtohem në mjekësi të përgjithshme dhe të jem ato probleme për shkak se prindërit tanë kam pas, domethënë dy prindërit, baba nuk e kam gjallë, ka ndruar jetë, ndërsa nona e kam gjallë dhe kanë qenë probleme të cilat kam pas me zemrën dhe gjithmonë e kam pas atë fiksim a do të bëhem kardiokirurg ose për të bë edhe një farforme, një heroj i familjes. Edhe i familjes për shkak të probleme. Mirë po duke u rrit, duke kriju mendime ndryshme dhe duke pa që kam një prirje në pjesën e estetikës edhe kam zgjedhë të bëhem dentist. Kështu që ka qenë edhe pjesë e vështirë e jetës në përgjithësi, edhe pjesë e jetës të cilën tash edhe vazhdojmë. Flasim pak për fëmijërinë, Doko. Si ka qenë fëmijëria jote? Ku ke lindur, ku je rritur? Fëmijëria ime ka qenë, kom lindur në një katon ose fshat, ta quajmë në PDM, në një qytet të vogël në Kosovë, edhe i përkas një katonit domethënë ose fshatit Dumnic, që ka qenë vështirësi domethënë në atë kohë fëmijëria shumë e vështirë, sidomos në fazat fillestare të jetës, për shkak se thash edhe më herët kushtet e vështira ekonomike, kështu që fëmijëria ka zhvilluar me procesin e jetës në përgjithësi qysh ka qenë të gjithë njerëzit në Kosovë, duke filluar nga familja, mendimet e tyre kemi punuar domethënë punë të tregtisë, të cilën s'ka pas një mënyrë tjetër për të mbijetuar. Për mbijetesë dhe ka qenë një punë të cilën e kemi kryer si familje dhe më kujtohet se vetë prej moshës 6 vjeçare kum punuar në treg.
zgjodhet studiosh stomatologjin? E kom zgjedh me dëshirë dhe vazhdoj me punu me dëshirë dhe vazhdoj me punu si profesor me dëshirë me shku me dhonë gjitha zhvillimit e mia profesionale të transportoj ose të eksportoj të njerëzit të cilët i kemi duke ardhur si doktor të rinj të përfat të madh që janë shumë të mirë dhe gjeneratat janë profesionale. Doku, aja u jep çelësin e suksesit tënd? Sot jo dho. Kur jemi njohur bashk në 2017-ën, se kam dëshirë ta ceki këtë dhe pse thash buzëqeshjen. Sepse në fillimet e mia të karrierës, le të themi shtatzania kishte bërë të vetën edhe dhëmbët ishin goxha të dëmtuar edhe unë erdha të shoqëroj shoqen tonë të përbashkët edhe Doku mori nga karrigja muli dhe ndryshoj buzëqeshjen time. Doku të gjithë njerëzit më thonë ku i ke bërë dhëmbët, se mendojnë që i kam të gjitha faseta. Dhe kjo tregon për punën e shkëlqyer që ti ke bërë gjatë këtyre viteve, se unë një herë në 6 muaj me patjetër vi për zbardhje, për kontrollim, për të gjitha. Jo vetëm mua, po flasim për të gjithë artistët në Kosovë. Si e more vendimin ti që të bëhesh të gjesh metodën për të bërë edhe reklamën e punës tënde, por edhe për të ardhur të gjithë artistët e për të bërë pacientët e tu? Nuk ka gjë më të mirë se sa më kthy një buzëqeshje dikuj, ose me pas mundësi mja kriju një buzëqeshje të mirë dikuj tjetër, dhe më kujtohet raste kur keni ardhur me shoqen tonë përbashkët që është natësi dhe nga një herë fazat fillestare në atë kohë kanë qenë shumë vështira me një presion të cilën e kemi pas për shkak se ki të bësh me njerëz të fytyra publike të cilat janë një përgjegjësi që është një përgjegjësi shumë e madhe për shkak se i përkasin televizioneve ose kemi artista jo vetëm prej Kosovës, kom pas fat që të punoj me shumë artista edhe prej jashtë, edhe prej Shqipërisë, prej Maqedonisë edhe prej vendeve ndryshme të Evropës dhe të botës që i përkasin pjesë të televizionit dhe fytyrave publike. Këto kanë qenë ndoshta puna profesionale që ne kom bë. Dhe ku më arrit me prunë një pjesë të estetikës dhe vendosit të vinila, thujse të parët, jo vetëm Kosovë, po thujse në rajon, që ka qenë pjesë profesionale e imja dhe trajnimeve të ndryshme në vendet e Evropës dhe e kom pas edhe atë pjesën e punës profesionale, mirë po edhe pjesa e marketingut, me ndihmën e shumë njerëzve që i kom pas afër, që kanë qenë të afërt me njerëz të estradës ose të fytyrave publike, se kjo puna profesionale pa e prezantu dikush tjetër është thujse pamundur me patjetër. Unë i falenderoj secilit për atë ndihmën që ma kanë bërë mua, sidomos si Fejm Haliti, si Dentfix, si Kierherfix dhe ndarma për projekte tjera, që pa ndihmën e secilit nuk kisha mujtu me Dok, në këto 10 vite je rritur, je zgjeruar shumë, se unë po marr parasysh nga klinika e parë ku ne jemi njohur deri te kjo klinika e dytë që është e përmasave dhe një standardi shumë të mirë dhe je rritur, po themi në një dekadë je rritur shumë, shumë doktor, shumë bashkëpunëtar. Po, rritja ka qenë brenda 16 viteve, se tash i bëj 16 vite që kam përfunduar fakultetin, ku kam fillu vetëm dhe i vetëm. Dhe pas një ndihmës, qoftë edhe asistente, mirë po vetë kam qenë. Edhe kam qenë pjesën e profesionale, pjesën e pastrimit, pjesën e sterilizimit, gjitha i kam përfunduar. Dhe tash i përkas një klinikës dhe kom arrit me mri dikon afër 60 diçka vetave që i kemi si staff, edhe në Dentfix edhe Kierherfix. Mirë po nuk i kemi mendën mu ndalu, e kemi mendën dhe ja kam arrit vetit dhe më thonë deri në vitin 2030 që të arrit numër punëtorëve deri në 100. Më gëzon fakti që ke vendosur një standard shumë të mirë, një standard luksi sa i përket pritjes shumë pacientëve, sepse në ordinancën tënde ka shumë njerëz që vinë, shumë njerëz që dalin. Tek ne zakonisht klinikën tonë tash spedime numër të saktë, po sill rreth 20.000 deri 22-23.000 pacienta në Dentfix në vit.
çka dhe jemi mundu dhe mundona që stafit t'ja u prezantoj dhe t'ja ofroj ndihmën maksimale. Se pa ndihmën e stafit, i falenderojmë se cilit pjesë të stafit që është në Dentfix dhe Career Fix, se pa ta nuk kisha mujt me arrit në një sukses të cilën jam, dhe nuk kisha mujt me përfundu punë të cilat i kemi me numër të madh të pacientëve. Mundona që ta kemi dhe ta japim respektin maksimal ndaj secilit pacient dhe nikosisht ta bëjmë punën profesionale. Se këto janë dyja të lidhshmëri kanë mes vetë, nuk mund të ndahen për arsye se një punë e mirë pa një respekt nuk është edhe rezultati i mirë, kështu që mundona që të jemi afërt me klient dhe ta kemi një punë profesionale. Mirë po, jo vetëm unë, po janë secili, qoftë nga dera, të cilët janë pjesë e stafit, dhe deri në fund i falenderojmë dhe pa ta nuk kisha mujt me arrit. Dhe secili është më i mirë se unë. Kështu që kënaqësia është shumë e madhe me punu me stafin që ne kam. Prandaj edhe Dentfix në ato që bën është më i miri absolutisht në fushën e stomatologjisë. Edhe jam shumë e lumtur për sukseset e tua doko. Unë nuk më quajt ato që është më i miri se njerëzit ose pacientët e japin atë mendim. Unë po jap mendimin si paciente. Jo vetëm si paciente, se ti e di që ne si familje, si shoqëri, po them si parafis jemi pacient të Dentfix. Kjo është një kënaqësi shumë e madhe dhe është një respekt në raport me juve, se ajo është prezentimi i punës që ju keni marrë në rezultat të mirë, ajo ka arritur me pru dhe familjen edhe secilin. Si ne doku, se unë, do me thënë, ata që më ndjekin rrjetet e mia sociale e din që ti je i cilësuar si doku më i mirë prej krejtëve. Si për ne aktorë që nuk ndalemi së kërkuari workshope, punë të tjera, specializime, edhe ti nuk ndalesh me specializimet e tua. Sa herë në vit mund të shkosh ti për specializime jashtë vendi, po them? Unë do me thonë ndoj atë pjesën, mendoj që i ndoj dikun, s'po thom tash me ditë, po nuk ka çdo panel, çdo konferencë që madh që arritën, që ka arritet të mëdha në këtë pjesën e dentistrisë dhe stomatologjisë apo edhe në pjesën e flokëve tash që kemi hyrë, mundona që të jem në secilin, që të jem afër zhvillimit të një teknologjie të cilën jam. Dhe mendoj që në çdo gjë kam dëshirë dhe mundona të arrij jo vetëm në Kosovë, po edhe në Ballkan që të arrin një pjesëve të para që të asaj teknologjie që është, që më përshtatet. Se çdo gjë, do të thonë, kjo pjesa zhvillohet në stomatologji, mirë po pjesën më të rëndësishme mundona që ta kem në klinikën Dentfix edhe Career Fix. Doko, ngjitur me Dentfixin është hapur edhe klinika Hairfix. Do doja të flisnim pak për Hairfix. Me zhvillimin e madh dhe kërkesave të ndryshme për shkak të çështjeve estetike dhe njihemi për çështjet e estetikës në Ballkan, jo vetëm Kosovë, për gjithë Ballkanin, që kemi edhe pjesë të Evropës që i përkasin, domethënë, njerëzit që vinë dhe mendoj që ka shumë prej tyre që edhe Kosovën e kanë gjohur prej Dentfixit, që më kanë thonë vetë se jo, që unë kam thonë që nuk kemi ditë ku është Kosova, po kemi pa njerëzit që na kanë prezantuar punën e vinirave dhe të kunorave dhe sepse ka pasur shumë artistë të huaj që kanë ardhur dhe janë drejtuar Dentfixit. Shumë sigur ne që nuk dim domethënë për do shtetet vogla të cilat janë, po ashtu edhe për Kosovën, edhe kanë thonë që Kosovën e kemi njohur prej Dentfixit. Dhe më ka lindur ideja që zhvillohem në pjesën e estetikës për shkak se i përkasim në pjesën e kokës dhe më ka arrit dhe kum hulumtu tregun dikon 2 vite, çka kum dasht me pru një risi në Kosovë dhe kum dasht me hy në një treg me metodat më të avancuara. Dhe kum arrit me marrë një metodë të cilën nuk i ka kurkush në Ballkan për shkak se i përkas edhe asaj pjesës që e kam marrë dhe që jam në pjesë e robotikës në Career Fix dhe kum marrë autorizimin që të kem vetëm unë ose nuk mund të shitet ajo në Ballkan vetëm për mes. Ja, po shohim edhe një pjesë të ambienteve. Në pjesë të ambientet ju mundu që ta kemi një prezantim të ambientit ekskluziv, çka dhe ju mundu në secilin pjesë dhe në secilin detaj që të jemi, domethënë në një pjesë të
Është shumë e ngrohtë, moderne dhe të ngrohtë, sidomos te kjo pjesa e flokëve, ju mundu të ikë ngjyrës së bardhë për shkak se njerëzit e kanë atë frikën se shkojnë te dentisti. Tu e nin veten shumë komod dhe shumë rehat dhe e nin thujse në pjesën sikur të hynë në hotel. Çdo investim ka qenë shumë i madh, nuk po përmenem me shifra për arsye se janë investime shumë mëdha, po e din shpirtin se sa është investuar dhe është. Te pjesa e flowë është një metodë tjetër. Kthehemi niku pak më përpara. Është një pjesë ku kjo është pjesa e robotikës, domethënë ku bëhet ajo mbjellje ose përfundimi i vendosjes së folikuleve të flokut. Çka dallon këtë pjesën është se çdo pacient është domethënë gjithçka është transparente dhe çdo folikul i flokut domethënë sterilizohet me ozon që ka përmbajtjen e kjo makineria dhe është sterile sa që njerëzit për shembull suksesin ose rezultatin e duhur e arrin mbrana 3 muaj ditë, çka e shohin rezultate të duhur të kënaqshëm për pacientin, që dallon prej metodave të vjetra që është me fuq, kjo është robotik DHA, është direkte. Domethënë, doko se unë nuk kam parë atë mbjelljen e flokëve direkt. Po, që kjo domethënë është vetëm metoda direkte me anë të doktorëve që cilët bëhet, mirë po është e veçantë se rezultati është shumë më i përsosur, është gjithçka transparente. Në rast se është vendos 4280 fije të flokut ose folikull, flokut i ki 4280 të cilën japet një raport në anë të printerit të cilën e ka me robotika. Edhe për këtë arsye i kum hyrë këtij biznesi, ta quajmë me anë të metodës së veçantë të cilën na bën, domethënë të parët jo vetëm në Kosovë, po gjithë rajonin. Çka edhe vetëm prej Turqisë e kum pa, domethënë këtë pjesën e robotikës e kam si përfaqësi të autorizuar për gjithë Ballkanin. Dhe këtë na bën domethënë shumë të veçantë. Të diferencon nga ana të tjera dhe ju mundon po. Dhe mundona çdo gjë të jemi domethënë hap me teknologji. Pyetje tjetër do. Po teknologjia nuk është ajo është ta ndihmon shumë, mirë po është dora e njëri. Është dora e njëri. Dhe domethënë kirurg infekcion mund ta quajmë shumë përgjithësi që janë domethënë një prej ekipa më të mira në Ballkan për shkak se kum lumtu këtë tregun dhe ju mendu dhe kum shiqur në Turqi se janë turk ato personat të cilët janë dhe kum lumtu tregun në vite të 2-3 vite sa kum shku domethënë me 10 herë në Turqi për me marrë një ekip të cilën jo vetëm të cilën qëllaj, mirë po kum lumtu dhe kum marrë mendime të ndryshme qëllajkeqe. Edhe kum pas vështirësi shumë të mira, shumë mëdha të mia për shkak se mu ka dash bindje shumë e madhe se është për herë të para ata kanë qenë duke punuar dhe mu ka dash domethënë me pas një vizion shumë më të madh, një kërkim shumë më të madh për të marrë vendime. Shpenzime shumë më të mëdha që të merren ata vendime që të vinë ku të jetojnë në Kosovë. Duken pacient që janë të kënaqur, duken rezultatet me njëherë. Doko, pse e vendose emrin Dentfix? Në një gamë emrash apo një mori emrash? Ka pas emra të ndryshme, mirë po Dentfix ka qenë një bashkëpunim me një shoktimin që e kemi marrë dentale, fixe, kemi qenë ato punimet fikse të cilat i kemi punuar dhe kemi bërë një lidhshmëri të cilën e kemi arrit në rezultate dhe kemi marrë në vendim që të jetë Dentfix. Dentfix sot është brand absolut në Kosovë. Jo vetëm Kosovë, po në Ballkan. Po, jo vetëm në Kosovë, po në Ballkan. Do më tregosh për vështirësitë e para që lidhen me Dentfix? Vështirësitë e para. Investimi fillestar. Investimet e para kanë qenë shumë vështira. Pse po them, kum fillu vet, kum punu vet. Dhe kur kum hyrë në treg kum ble lokalin e parë, do më thonë ka ndodhë me javë disë më zgju natën, 3 natës, kum thonë qysh ja arri me pagu një kredi ose një obligim cilin e kam. Dhe tash kemi fillu bile kum pasë një shaka me shaktimin Besnikun Berishën avokatën dhe po më thash s'kemi ditë, edhim për me marrë diçka. Tha ke ditë shumë, tha ma thuj një gjatë, tha me të pas pyet para 20 vjetë, se çka donë, tha unë pjanisim me kish, tha qa kështë lyp? I kësha lyp një makinë të mirë, një apartament edhe një lokal, that's it. Tash i kemi, do më thonë, i ka qëtë zotë i shëqër, me punën cilë ne kemi mundu ta kemi, edhe me përgjithësi më të madhe,
kemi arrit gjithçka. Po njeriu nuk është i kënaqur, po vështirësitë janë shumë mëdha. Që unë për shembull i kam pas shumë mëdha në jetë, për shkak se unë familja më ka ndihmuar shumë deri në pjesën e studime, po kur i kam kryer studime nuk u ndash ndihmë. Kam ndash vetë përgjegjësia ime që të arrij në një rezultat. Se kam menduar që arri këto, mirë po ju mundu që ta kem një rezultat të mirë për jetën e familjes time. Besoj nëna është krenare. Nona është shumë krenare, kënaqësi e madhe është me pas gjallin non, po për fat keq baba nuk e kam për mi pas për sukseset e tua. Ndoshta, po nonës, vllaznive, motrave dhe gruas time ndoshta më i me bë gjithçka një, më i arrit kulmin e më i arrit me pas gjithçka një, po aty nuk mund m'ja kthy, dhe nuk më mi dal hakash. Kur vjen puna te familja, doko, se ti je impenjuar edhe pothuajse pjesën më të madhe e kalon pranë pacientëve tu dhe pranë klinikës Dentfix. Si e ndan kohën ti për familjen tënde? Atë kupton Alketa? Është një fat i madh që ta kem gruan kështu qysh e kam. Se më kupton shumë dhe mirë shumë e fëmijët. Unë i kam 3 fëmijë dhe kam si drita. I pash me jetë. Pa të nuk shap mujtë me arrit këtë sukses, se në rast se ti nuk kupton një gru dhe nuk mundesh me arrit një rezultat të suksesit të cilën ti e ke në punë, për shkak se do të më përkushtu. Beso më se jo Ariola. E besoj, 2 javë nuk isha fëmijët e mi, po isha në gjumë. Dhe më thonë, shkoj njët natës, në 2 natës, nga njerë prej punës, qona në 6 mëngjesit unë jam punë. Nuk kam dëshirë një punëtori imi ose një kolegi imi në klinikën Dentfix të shkoj para me në punë. Kam qef i pare me shku dhe i fundit me da. Ajo mu ma leton dhe mu më knash shpirtnisht për punën të cilën e bëj. Kohën që e kalon, atë pjesën e kohës që mundohesh ta kalosh me fëmijët, me Alketën, besoj është një kohë kualitative që po, ajo është koha më e mirë të cilën mundohena që ti jem afër tyne, mirë po është një kohë shumë e shkurtë. Edhe më vjen shumë keq, ndoshta për fëmijët edhe për Alketën që nuk më përkushton 100%. Po mirë po në ato momente që jam mundohena që ti jem 100% kualitativ dhe ta zhvilloj një jetë me ta se në fundit për ta punoj edhe ti. E tham që klinikën Dentfix, Hairfix e dallon teknologjia, e dallon stafi, investimet dhe pajisjet moderne. Ku e shef Doku veten, po themi, mbas 10 vjetëve, mbas një dekade? Inshallah kemi shëndet edhe mërimi me gëzu këto të mira cilat i kemi. Mendoj që zhvillohem shumë për arsye se tash jemi në hapje edhe të përfundimit hotelit të cilën e kam bërë në bashkëpunim këtë pjesën. Mirë po jam edhe në projekte tjera, sidomos në Zvicër jam në përfundim të projektit dhe pastaj do zhvillohem në shtete tjera, çka do të jem, domethënë afër tregut ndërkombëtar. Tregut ndërkombëtar. Pjesën e Ballkanit është më afër, sidomos nga Shqipëria vinë për 2 orë, 2 orë gjysmë dhe i falenderojmë secilës se kemi shumë klientë nga Shqipëria dhe duhet të përshëndes gjithë për arsye se besimi dhe punës së cilën ne na besojmë. Po, e kanë parë punën e mirë Doko, normalisht që nuk është larg të vish edhe të investosh për imazhin. Ka parasysh këtu miq, familjar, njerëz që vinë nga Tirana, i kam shoqëruar vetë personalisht tek Dentfix. Jo vetëm nga Tirana, po ka prej gjitha vendeve, qoftë edhe nga Saranda, Vlora, po them nuk është larg. Kjo është një falënderim i veçantë për ata se për një me marr një rrugë. Po, kaq gjatë. Gjatë është tepër besim i madh ndaj dikujt cilën ti ja beson, sidomos në një buzëqeshje që njerëzit tash, domethënë ka zhvilluar dhe është ecë përpara, sidomos në çështjet estetikës, se çdo njeri tash mundohet që ta kenë një pamje të jashtme të mini estetik dhe pjesa e buzëqeshjes është pjesa më e rëndësishme e njeriut. Edhe dhëmbët edhe flokët janë pjesa më e rëndësishme. Ndryshim. A ke pacient tek anjoz? Ka, po si menaxhon? E di qysh. Ata mundën me ardhë dhe me pas atë pjesën ku jenë ato vështirësitë e tyre që cilat janë papërgjithshme. Mirë po në fund besa mos e jo. I del ma mirë se sa i thet ajo mendjes vet, për arsye se na i mundohemi që të kemi një teknologji të avancuar sidomos në tash, që
që punohet në mënyrë tridimensionale. Dhe çdo masë që merret me face scan, skenohet fytyra jote, merret masa digjitale, përpunohet, skenohet dhe shihet domethënë të gjitha vendosja e dhëmbëve domethënë në mënyrë digjitale në kompjuter dhe i përshtatet pamjes së fytyrës. Mirë po njeriu në shumë raste nuk është i kënaqur me vetveten. Mirë po do të më alon një profesionist që ai ta shpjegoj. Po ka edhe për ty që nuk dëgjon. Dhe ti thotë të vërejtit e vetë vërë, po kur i thua, bon, ta shpjegojmë në mënyrën profesionale, të gjithë janë pajtimet edhe nuk ka ashtu shumë. Rastiste Dentifixi edhe ishte një paciente tek Anjoze, është shoqja ime. Dhe don të dhëm të bardh. Dhe i thot doktori që shiko se edhe ngjyra e fytyrës, domethënë ajo është çore në vende shumë të zhvilluara sidomos. Kjo pjesa e ngjyrës së bardhë nuk vendoset në shumë vende, për shkak se shumë njerëz del jashtë naturalitetit në fytyrë të syve të cilat duhet i përshtatesh me fytyrën e njeriu për shkak se mos me pas një dallim shumë të madh se njerëzit do. Mirë, po tek ne, domethënë janë përkushtuar shumë ngjyrën e bardhë edhe ju japim ngjyrën e bardhë se fundit zgjidhja është për pacientët. Mirë, po ne nga njerë përdorin shaka do ta ka më të bardhë. I thonë vetëm ta lyj me këtë ngjyrën e polikolorit që ne e quajmë ose ngjyrë të bardhë. Shpesh herë njerëzit kanë fobi nga dentisti dhe e lën veten masdore jo sot, jo nesër, jo pas nesër. Pse ka njerëzit ka shumë fobi? Jo shpesh, po mendoj që i kanë 95% raste këtë fobinë. Edhe unë kam një fobi cilën s'është pjesë ku është pjesë e gojës, të cilën nuk mundesh me pa intervenimet dhe reagimet të cilat ju mund t'i keni. Edhe një pjesë jo e pashme. Se kur kemi për shembull intervenime tjera në anës kirurgjikale bëhet me anestezion total dhe nuk i shemi, po kjo pjesa bëhet me anestezion lokal dhe gjithmonë e pret atë frikën dhe atë dhimbjen të cilën mund ta kemi. Dhe është një frikë të njerëzve shumë madhe që kanë sidomos për shkak të përjetimeve të mëhershme të cilat i kanë pas me intervenime pa anestezion me dhimbje shumë të mëdha dhe në një statistik doku ne renditeshim të fundit sa i përket higjienës orale. A janë ndërgjegjësuar njerëzit? Higjiena orale ka qenë shumë më e dobët, mirë po tash janë bë më ndërgjegjshëm, se shohin, lexojnë, tash janë rrjete sociale të cilat na japin shumë mendime, tash edhe me ChatGPT-ja që na jap shumë mendime, sidomos për ruajtjen e higjienës orale dhe janë më të kujdesshëm dhe për atë arsye dhe vinë te intervenimet estetike, se kjo intervenimet estetike nuk preferohen në raste kur është higjiena e dobët. Se ty nuk të jap një mundësi për me pas një rezultat më afatgjatë. Mirë po është gjithmonë është ajo pjesa ku ne kushtojmë shumë rëndësi. Ti pe vendos një punim estetik, mirë po ta dish që duhet të jetë një kujdes 2 herë më i madh ose 3 herë më i madh i higjienës orale për shkak se duhet të jetë edhe truhet në mëdha struktura e dhëmbëve të njeriut dhe sidomos te pjesa e mishrave të dhëmbëve. Do kam edhe një pyetje tjetër. Çfarë këshille do t'ju jepja ti të gjithë atyre që ndjekin stomatologjinë dhe shohin vështirësi për t'ja nisur në hapat e parë? Kjo le të jetë si një mesazh frymëzimi për të gjithë ata njerëz që kanë zgjedhur këtë profesion fisnik edhe të bukur. Unë jap një këshill secilit student, të cilën është që në fazat fillestare, pa kalu vështirësi në profesion, qoftë në stomatologji, qoftë në ekonomik, qoftë në juridik dhe gjitha profesionet, pa i kalu vështirësitë e veta, nuk mendoj që mund të jesh i suksesshëm. Nuk mund të më të shtru një rrugë dhe të me qenë të suksesshëm se nuk e din rrugën e vështirësive të cilën e ke. Unë mendoj që duhet mi kalu vështirësitë secili, duhet të jenë profesional, duhet të jenë të dishëm, të lexueshëm, të ulën, të lexojnë, të shiqojnë pjesën praktike dhe të përcjellin zhvillimet e teknologjisë dhe zhvillimet e programeve të cilat juve ju bëjnë profesional në aspekte të ndryshme. Stomatologjia është shumë e gjatë dhe stomatologjia asun e vet nuk e di gjithën se nuk mund me punu. Pa bashkëpunim ekipor nuk mund të arrish një rezultat të duhur dhe një rezultat të cilën klienti e don. Nuk bëhet individual, është shumë raste të rralla që një njeri domethënë mund ta bëjë shërime, vendosjen implante të gjithas për shkak se është një punë shumë e gjatë dhe nuk mund ta kemi një rezultat të mirë pa bashkëpunimin e kolegëve, sigurohen që i kam në klinikën Dentfix dhe i falenderojmë secilit për punën që ne bëjmë profesionale dhe të palodhshme
sa që rrinë nga njerë dhe 1 natës, qovë nga asistentët, doktoreshat, doktorat, ka për atyne që janë 7 zonë, ka për atyne që kanë fëmijët e vegjël, dhe ka për atyne që kanë fëmijë smut dhe kanë përkushtimin maksimal në punën të cilën e kryjnë, dhe i falenderojmë dhe i përgjohëm se cilit nga ta. Duke falenderuar sot ty Doko, edhe Dent Fixin që në rrinë afër, faleminderit që ishe sot me ne në Infinite Business Podcast. Ishte kënaqësi e veçantë që të ndajmë të gjithë eksperiencën tënde, jo vetëm për mua që e njoh nga afër, po për të gjithë ata që do të na ndjekin nëpërmes këtij podcaste. Faleminderit aty për ftesën, kënaqësi ishte imja dhe me padurim edhe për Prishtinës. Për të gjithë ata që kanë një histori për të ndarë me Infinite Business Podcast, për të frymëzuar breza të rinj, me vështirësi që kanë kaluar, në këtë podcast pa filtra, unë do t'ju le të gjitha kontaktet poshtë. Faleminderit që ishit edhe në këtë episod.